Jemi rikthyer tashmë në studio, vazhdoj të jem me zonjën Mesila Doda. Zonja Doda e ndërpren bisedën në fakt duke folur për dyun, por për shkak të këtyre denoncimeve që vinë nga zonja Kryemadhi, që i kishte paralajmëruar, duhet ta themi, dhe shpeshherë është përfolur çështja e aferave për landfillin apo inceneratorin. Do doja një koment pari për këtë. Besoj që është një punë shumë e mirë dhe është ajo që duhet bëjë opozita që ka lidhur me denoncimet. Më bëri shumë përshtypje sepse zonja Kryemadhi praktikisht kishte zbërthyer gjithë skemën korruptive të landfillit Tiranës, por është një punë që në fakt duhet ta bënte SPAK-u, i ka patur të gjitha sinjalizimet për ta bërë këtë punë. Jemi detyruar në kushtet kur drejtësia hesht dhe kur pandoshkueshmëria është kthyer ligj që të denoncojmë dhe të kemi mundësi që të futemi deri në teknikalitete vetëm për këtë arsye, pra sepse drejtësia me sa duket është duar lidhur përballë pushtetit. Besoni ju që mund të ketë një reagim nga SPAK në këtë rast? Duke qenë një denoncim publik, i shoqëruar me dokumenta, me shkresa? Sigurisht që vihet përpara faktit kryer SPAK në këtë rast. Jemi mësuar që skandalet dhe më të mëdha SPAK i ka mbyllur apo ka tentuar, le themi, që t'i mbulojë me një mbulesë pafajësie, krime shumë të rënda që kanë lidhje me pushtetarët, dhe kjo është edhe arsyeja që kur flasim për raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili flet për një aktivitet të shtuar pasimit parave dhe për mos ndëshkimin e zyrtarëve, ky vend vazhdon të bëjë regres. Jemi në një ditë kur Departamenti Amerikan i Shtetit publikon raportin për pastrimin e parave që konsideron si nxitës të korrupsionit në vend, konsideron të dopta institucionet qeveritare dhe institucionet e drejtësisë. Në po të njëjtën ditë zonja Kryemadhi bën këtë denoncim dhe në po të njëjtën ditë kryeministri Edi Rama dhe ministri e drejtësisë Tilda Gjonaj patën një dalje publike të gjatë ku promovuan sukseset e reformës në drejtësi. Besoj që bëm pjesë gjithmonë... është përplasje fakte shumë interesante. Unë kam vërejtur që fillimisht tentuan që në këtë fushat të futeshin me punët e mëdha që kishin bërë për gjatë këtij 4 vjeçari. Meqense u pa që nuk kishte asnjë punë të kryer në fakt që të kishte një bilanc pozitiv, atëherë u kalua në idenë e reformës drejtësi për të risjellë 2017-ën. Më lejoni që u them që nga 2017 deri tani janë 4 vite dhe janë 4 vite gjatë së cilës mbetën pa gjykatë kushtetuese, mbetën pa gjykatë të lartë, vazhdojnë çështjet e shqiptarëve dosjet vazhdojnë dhe rriten gjatë gjithë kohës dhe mbetën këto institucione mbetën bosh, pra mbetën pa funksion, me vullnetin e plotë e Edi Ramës, i cili reformën drejtësi e përdori si kanxhik që ta skllavëronte absolutisht gjithë sistemin e drejtësisë dhe ta mbante në një dorë, që ishte dora e tij. Megjithatë është asi më i përdorur, le të themi, për të fushat. Ti shkoj deri në fund logjikës. Ajo që ndodhi në fakt nga justifikimi i reformës drejtësi ishte që patëm banda kriminalësh dhe kriminal me zë në këtë vend, famkeq të cilët dolën nga burgjet. Pra, produkti që ai afroi nga kapja e drejtësisë në një dorë ishte një produkt dramatik për vendin. Besoj që kësaj here nuk ka më as të mençur dhe as të pamençur që mos të kuptojë që reformën drejtësi nuk e kishte hallin që të vinte një klasë tjetër gjyqtarësh. Se po të kishte këtë hall nuk merrte ish hetuesit dhe t'i vente në krye të institucioneve drejtësisë. Njerëz të cilët kanë kryer dhe kanë dhënë vendime kriminale në kohën e verit i kemi akoma sot në institucionet më të rëndësishme të këtij vendi. Keni fjalën për kryesysin e SPAK-ut? Besoj për atë, po ka dhe shumë të tjerë të cilët kanë qenë. Mbaj mend që në kohën e parlamentit ka qenë një debat shumë i madh i cili joni përgjithsisht pra njerëzit të cilët tentonin që bashkë me dekriminalizimin të fusim dhe te komunistizimin dhe kërkuan në mënyrë eksplicite që njerëzit të cilët kanë shërbyer në organet e diktaturës nuk mund të jenë pjesë e institucioneve drejtuese të drejtësisë së re. Dhe ishte një nga gjërat të cilat arritën me zor të introduktonim deri diku për shembull këtë pjesën e informacionit që merret nga hapja e dosjeve dhe pjesa tjetër ishte një blok total dhe një hermetizëm nga ana e majorancës, të cilët ato këtë klasë drejtuesish të drejtësisë, të cilët kanë shumë mëkate në kurrizë e duan sepse e përdorin më thjesht. Dhe kjo në fakt po ndodh dhe po jep pasoja jo të vogla për vendin.
Thënë më shkurt, kjo historia e reformës në drejtësi është si puna e një vajze shumë bukur që u paraqit në fillim dhe pastaj doli që ishte në fakt një plak e maskuar ose me makjazh. Dua të them, nuk e di nëse mban si krahasim, por dua të them që jemi brenda një gënjeshtre të cilën edhe ai vetë nuk e beson më. Edhe Rama vetë nuk e beson më. Meqense është mjeshtri i propagandës, po mundohet ta bëjë edhe një herë, do mundohet shumë, do mundohet kësaj here, por ka arritur fundin dhe mbas 25 prillit ai vërtet që do ketë punë me organet e drejtësisë dhe do jetë sepse ai duhet shkoj, padyshim duhet shkoj dhe të vuaj dënimin për gjithë krimet ekonomike dhe pasojat dramatike të veprimeve të tij të cilet ai ka pasur në qeverisje. Freedom House ka publikuar gjithashtu raportin edhe për Shqipërinë kur vihet re, të paktën sipas këtij raporti, një ulje e nivelit të lirive në vendin tonë. Vjet theksi tek 2 ngjarjet të 2020-s, vrasja e Klodian Rashës në 25 vjeçare që u vran muajin dhjetor dhe shëmbja e teatrit kombëtar në datën 17 maj të vitit 2020. Por ka edhe një sër çështjesh tjera. Qysh në herët e kaluara të raportet e Freedom House kemi vënë re rënjen e nivelit demokracisë, lirive dhe demokracisë në vend. Dhe ishim një vend pjesërisht i lirë në kufit e autoritarizmit. Mos harrojmë që vjet doli raporti në cilin ishte rënja e fasadave të autoritarëve, pra ishte ky përkufizimi i cili shënonte, le të themi, situatën në vend. Unë nuk e di nëse ka më diçka me cilin ai mundet edhe të mbahet si mbyturi pas fies, por them që në qoftë se flasim për sistemin demokratik, kemi një sistem demokratik të shkatëruar. Ai sa nuk e mendonim dot në 90-ën që vërtet sistemi dhe lirit tona mund të vjeshin rrezik dhe ndërkohë kuptuam që pas kemi bërë një sistem kaq fragjil, kaq të brish sa një person i vetëm mund t'i grumbullonte të gjitha pushtetet në një dorë. Dhe këtë e bën duke përdorur krimin për gjatë fushatave elektorale, duke marrë fuqinë dhe duke e vjedhur, jo duke e votuar njerëzit, por duke e vjedhur. Dhe duke e përdorur këtë më pas për të skllavëruar dhe për të çuar në situata akoma më të varfër këtë vend. Me këtë rast dua të rikujtoj faktin që fenomenet të ndryshimit të vullnetit të njerëzve po vihen re edhe gjatë kësaj fushate elektorale. Çfarë dua të them? Vetëm përpara thuajse një muaj kemi punësime në masë nga të gjithë institucionet, veçanërisht për shembull Sjellsi i Tiranës mund ketë bërë mbi 300 e ca punësime, vetëm për të ndryshuar dhe për pasur mundësi që të marrë votat familjare të këtyre njerëzve të cilët i punësojnë. Kemi tendencë për të futur tek legalizimet në një fushat. Ç'pun kanë legalizimet në fushatën? Do duhet që të ishin që të shkonin paralelisht për gjatë këtyre 4 viteve. Pra, mos të them pasaj që ka individ, eksponent të Partisë Socialistëve dhe aleatëve të saj, të cilët janë futur dhe po tentojnë që të ndryshojnë vullnetin e njerëzve edhe në shkëmbim të fondeve të pista. Shumë shpejt do kemi edhe të gjitha faktet që t'ju bëjmë me dije se kush janë personat dhe do duhet që t'i drejtohen të atyre institucioneve drejtësisë. Do presim dhe nga PDU-ja denoncimet të këtij lloji si ky që sapo pam? Absolutisht po. Ne jemi të gjithë opozita jemi për të bërë denoncime dhe nuk e kemi bërë vetëm sot, kemi 4 vite që bëjmë denoncime. Besoj që tani ka patur, zërin Hërmati ka patur gjithë dokumentacionet, gjithë dosjen e dokumentave, por të gjitha koncesionet do duhet që të hetohen dhe të gjitha rastet e abuzimit me pushtetin do duhet që të hetohen. Pandëshkueshmëria duhet marrë dikur fund në këtë vend dhe besoj që tani është koha që të hapim një faqe të re. Nga ana tjetër, Juli, mos të harroj që në momentin që drejtësia do ndjehet e lirë nga politika, pra nuk do dhunohet nga politika, nuk do merren në telefon gjyqtarët dhe prokurorët, atëherë do kemi një çlirim sepse është vetë sistemi që e sjell. Në fund fare, sistemi demokratik prandaj quhet check and balance sepse është historia që dikush do duhet që të kontrollojë këtë sistem. Flas për politikën, flas për ekzekutivin, flas për legislativin. Po këtu ngrihet një pikpyetje shumë e madhe zonja Doda, sepse është shumë e thjeshtë sot të thuhet që sistemi i drejtësisë do pastrojë vetveten në momentin kur nuk do të ketë ndikim të drejt për drejt apo presion nga politika. Jo vetëm, po të them politikën, pra mund të kontrollojë politikën. Sistemi i drejtësisë ta nisim nga pastrimi i brendshëm i sistemit drejtësisë që të kalojë në etapat e tjera të kontrollit politikës pastaj. Po ka një pikpyetje shumë të madhe si do arrihet kjo, sepse ne kemi 30 vite eksperiencë që nuk e kemi parë një gjë të tillë. Gjithmonë ka ekzistuar presioni dhe ndërhyrja e politikës tek sistemi i drejtësisë. Çfarë do duhet bëhet?
Besoj që ka jo vetëm një akt publik të Zotit Basha dhe të gjithë aleatëve lidhur me distancimin që të mbajt nga reforma drejtësi, por po ta mendoni, është një gjë shumë e qartë. Shumë për këtyre eksponentëve është munduar dhe thuajse i ka komanduar Edi Rama në detyrat që kanë. Pra, disa prej tyre nuk është se kanë ardhur thjesht për shkak të aftësive, kanë ardhur edhe për shkak të këtij lobimi politik që kanë patur mbrapa tyre. Prandaj besoj që momentin që qeverisja nuk është më qeverisja Edi Ramës, janë krejtësisht lirë që të kontrollojnë pushtetin e sotëm, po edhe pushtetin e dieshëm se do ndihen më të lirë. Pra, besoj që është një prej atyre ekuilibrave të cilët do duhet që ta ruajmë me shumë kujdes, sepse jemi në situatën kur të gjitha lirit politike janë të mbledhur në një dorë dhe lirit ekonomike janë kondicionuar po kështu. Sot të gjitha fondet publike shkojnë në duar të 5 njerëzve, cilët ne i themi shumë shpesh oligarkët, po në fakt janë njerëz të cilët vjedhin paranë publike, të cilët përdorojnë paranë publike. Pak më parë në deklaratën e zonjës Kryemadhi, pam fonde që shkonin me qindra milion euro. Tani nuk po të them, nuk po futemi edhe në se sa ka shkuar, si pasojë këtyre faturave, se sa ka shkuar borxhi publik, dhe të mos harrim që kemi një gjykatë arbitrazh në cilën vetëm dënimet që janë dhënë nga gjykata për shtetin shqiptar mund të kapin rreth 2 miliardë euro. Dhe unë nuk e di se si do mund të dalim nga një katastrofë dhe situatë ekonomike që na afrohet me atë të Greqisë para disa viteve. Pra, është njësoj si një person i cili ka marrë gjithë buxhetin e shtetit dhe ka futur në një xhep, dhe nga ky xhep i vetin nuk nxjerr asgjë për pjesën tjetër të popullatës, të cilët janë paratë e tyre në fakt, dhe të mos harrojmë që kemi kaluar vitet vështira, kemi kaluar tërmetin, kemi kaluar dhe pandemin. Si e shihni ju, zonja Kryemadhi, tendencën e kësaj... Zonja Doda. Zonja Doda, më falë, sepse dëgjuam një orë zonjën Kryemadhi, normalisht edhe nga që po përmendej. Si e konsideroni ju faktin që qeveria aktuale, pavarësisht situatës ekonomike dhe financiare të vendit, pavarësisht borxhit, pavarësisht fatkeqësive natyrore që na kanë goditur, si tërmeti dhe pandemia, merret me projekte të atyre që mund të konsiderohen vepra të mëdha, madje edhe vepra luksi. Po të kemi parasysh se premtohen 4 aeroporte në vendin tonë, nuk po i hyj tunelit Llogaras, as infrastrukturës tjetër të premtuar, po marr këto që mund të konsiderohen si projekte luksi. Atëherë, Juli, tani le të flasim tamam, ky projekti i aeroportit Kukësit, paktën dhe të Vlorës, ka një 8 vite që xhiron në 3D. Dhe me historinë e 3D-s, okej, ndoshta aq kosto sa për 3D. Ju e dini që studimi projekti paguan të gjitha. Por faktikisht nuk kemi asnjë vepër infrastrukturore që kishte mundësinë që të ishte lançuar dhe të kishte dhënë një impakt ekonomik për zonat. Nuk ka më njeri në Kukës apo në gjithë zonën e Veriut që nuk kupton shakan që herën e fundit, në fushatën e fundit, i tha në 2017 do të vinë fëmijët nga Anglia me avion dhe në fakt ka 4 vjet avioni që bën xhiro si për qellit e si për aeroportit Kukësit. U bë një provë. Po, pa ulur, në fakt të gjithë ishin pjesë. Tani, më thënë, këto dhe të fyen inteligjencën në fund fare në mënyrën se si veprojnë. Këto ose duhet na marrin gjithë për të marrë, ose marrëzia e tyre ka kaluar çdo lloj limiti që ne mund të imagjinojmë, sepse të paktën flasin për njerëz normal dhe për punë të mbaruara. Pra, është një aeroport cilin e ka inauguruar një 5 herë fillimin e punimeve, një 5 herë i ka thënë kuksianëve që do vinë fëmijët nga Anglia dhe në fushatën e fundit për zgjedhjet parlamentare tha po njësoj, dhe deri tani kemi vazhdojmë 3D-n. Ato paratë 3D-s që ka paguar, ato po. Ajo është vetëm vepër që ka bërë deri tani. Pra, në fund fare, shqiptarët nuk jetojnë në realitet virtual. Nëse jetojmë gjithë brenda një kompjuteri dhe nuk e dim, atëherë po, nuk kemi nevojë për as lëvizje reale, nuk kemi nevojë as për ushqim real, jetojmë si kukullat të një matrice. Por kjo që po ndodh në Shqipëri, edhe nuk është mas momenti që ne mund të bëjmë shaka apo ta marrim me lehtësi këtë histori. Sepse është histori pandemie vjedhjesh. Është histori shpërdorimesh buxheti që ndërkohë këto ishin vitet më dramatike për shqiptarët, nuk ishin vite normale. Ti shikoj një varfëri, shikoj Juli, më ka bërë shumë përshtypje. Gjatë kohës pandemisë ne bëm një grup të njerëzve të PD-jus dhe dham nga një rrok tonën ato ndihmat që shkëndan, që të kishin mundësi që sepse pam që kishte një varfëri që ishte e frikshme në atë moment.
Më kanë bërë përshtypje sepse aty kemi marrë pa fund telefonata nga njerëz të cilët ishin vërtet në kufi dhe varfërisë, biles më kujtohet një herë një zonjë që më tha deputetja tha e zonës e PS-s që thuaj atyre t'ju sjellin në ndihmë se ato po shpërndajnë ndihmë, deputetja e PS-s e kishte thënë një zonjë. Por ajo që më ka bërë përshtypje kanë qenë fëmijë që na kanë marrë nga i herë dhe thonin që po ju marrë se motrat e vllai nuk kanë rënë pa ngrënë brëm, e kupton? Le të themi ato ishin ndihma minimale, as duhet përmenden fare. Por kishte mbritur shkalla varfërisë, atë po të marrë një fëmijë 10 vjeçar në telefon dhe thotë që të lutem se kemi nevojë, atëherë ky është i alarmi i madh sepse jo vetëm për këtë situatë ku jemi, po dhe në të ardhmen ti po rrit një brez në varfëri, ti po rrit një brez në kufitë e ekzistencës. Dhe çfarë ndodhte, se po të shohësh gjithë historia e trajtimit pandemisë është histori për të shkruar në gabimet e historisë. U mbyllëm kur kishim 5 raste në ditë dhe krijuam një grop të tmerrshme në ekonominë shqiptare, lam hapur fasonët edhe call centeret, e hapëm pastaj kur kishim 500 raste në ditë, tani me 1300 raste në ditë, prapë vazhdojmë të kemi të njëjtat përmasa të hapjes, njerëzit janë deri diku mund të jenë të mësuar apo le të themi të kujdesshëm, por ka shumë prej tyre cilët nuk janë të kujdesshëm. Shkollat vazhdonin të ishin të hapura dhe nuk e kuptoj pse shkollat u hapën në fakt, dhe do duhet që të kishim një sjellje tjetër. Të gjitha vendimet e Komitetit Teknik janë vendime të cilat jo vetëm të gabuara, por me pasoja shumë të rënda në humbje jetë njerëzish. Okej, dua t'i rikthem çik pjesës fushatës elektorale. Ne nisëm në fakt më herët bisedën me PD-un dhe me fushatën elektorale, ndërprerëm për shkak të zonjës Kryemadhe. Ndërkohë, zonja Doda, PD-uja është në qendër të akuzave. Për disa dalje radhazi publike, kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Veliaj, nuk është kursyer të flasë qoftë për faktin që PD-u dhe IA dhe PPD-1-ja tashmë janë bashkë në një listë, qoftë edhe për faktin, siç thot ai, që shumë zyrtar ose njerëz të komunitetit Çam ose antar të PD-us tashmë i kanë kaluar Partisë Socialiste. Dhe kjo jo vetëm në Tiranë, po në Tiranë, Rogozhin, në disa zona. Atëherë ta nisim nga e vetmja gjë e vërtetë që thot zoti Veliaj në pohimet e tij, që po janë disa drejtorë të PD-us, disa drejtorë të dikurshëm, le të themi, të cilët kanë kaluar në listën e zotit Veliaj. Dhe këtu janë të vetmit njerëz të cilët ai ka mundur të marrë. Sepse me sa duket, kanë patur, i ka afruar çmimin që ato kishin, që ato prisnin ndoshta. Për sa i përket pjesës tjetër të komunitetit të shqiptarëve të Çamërisë, mos keni asnjë dyshim, sondazhet ta tregojnë, takimet tona në terren e tregojnë, dhe janë absolutisht pjesë vitale e PD-us, dinë që kanë një kauz dhe kanë një parti politike e cila mbron çështjen e tyre dhe çështjen kombëtare, ndaj tek kjo nuk ka asnjë problem. Nga ana tjetër, këto diversionet e zotit Veliaj që nuk lejnë as shihen në një politikani pak më serioz, pra diversioni i tyre, sepse kush ju ka thënë që këto janë me to, jo, nëse don një njeri është i lirë që të bëjë zgjedhjen, por një person i cili ka një të kaluar aq dramatike në brezat e tjerë dhe në historinë e tij, sigurisht që do jetë pranë një partie e cila e mbron kauzën, e cila e mbron një kauzë që i përket në fund fare këtij komuniteti. Por, për sa i përket njerëzve të cilët mund të kenë një mendim ndryshe sot, por se nga para 4 vitesh, po sigurisht, unë kam strukturat të tëra të freshit në zona Tiranës, të cilët kanë ardhur, na kanë takuar me shumë dëshirë, dhe thonë kur më me njerëz si puna e kryetarit bashkisë dhe si puna e kryetarit qeverisë. Pra, nëse do vazhdojmë të bëjmë nga ato lloj diversionesh, nuk është se kemi sjellë ndonjë gjë të madhe në kulturën politike shqiptare, dhe të mos harrojmë një gjë tjetër. Po bëhet e njëjta gjë edhe me LSI në fakt, dhe dua t'ju pyes pak për këtë sepse pse jo më lart ta marrë edhe këtë fjalë. Po supozojmë shkojmë drejt një politikë bërje moderne dhe kthehemi po në ato që janë bërë para shumë vitesh. Atë që thash dhe një herë, po ky të kontrolloj njëherë gardin e tij se është qarë dhe nuk di nga kanë ikur njerëzit e PS-s dhe kanë ikur prej politikave të tyre dhe prej mënyrës tyre të turpshme trajtimit njerëzve. Pastaj filloi se do i bim, se është gjithë çështja llogarish, Juli. Djegin sepse janë mandate që si mandatet tona, ashtu mandatet e partive tjera, goditen sepse dihen që janë mandatet cilat sjellin fitoren. Kaq është historia e tyre, sepse nuk kanë as hallin e Çamërisë. Po të kishte hallin e Çamërisë, të paktën ta kishte bërë atë sheshin Çamëria që ka 8 vjet që ja ka premtuar komunitetit Çam sa herë që kishte mundësinë. Ta kishte bërë të paktën një shenjë.
Ndoshta ky apel edhe mund ta bëj që thot ja e bër edhe ja zgjidha komunitetit çam. Se kështu është mësuar që thot po dhe pastaj për fat keq mos bëj asnjë akt. Ashtu siç ai që është tirja i madh i qeverisë ka problemin tjetër në të cilin ai heq emrin Çamëri nga programi i qeverisë. Shet 12.000 letë e detit, në cilin heq toponimet, bën ligjin për minoritetet e nxjerr Shqipëri me 9 minoritete. Në ndërkohë kemi varrezat e ushtarëve grek të cilët i nderon me ceremonial shtetëror, ndërsa tek varrezat e shqiptarëve të Çamërisë në Klogjër nuk ka shkuar akoma të vërë një tuf lule, se shkoi një herë janë shqiptarë dhe ato kanë humbur jetën në një akt genocidial. Shkoi dhe të vërë një tuf lule. Çdo politikan duhet ta bëjë këtë si akt. Dhe ajo që është më e rënda është tendenca për të hequr emrin Çamërisë nga tekstet e historisë. Pra deri këtu ka shkuar ky në aktet në kundër shqiptarëve të këtij komuniteti. Për çfarë po flasim? Çfarë po flasim ne çam të majt, çam djath? Këtu jemi të gjithë shqiptarë. Nga zona ndryshme këto janë shqiptarët e Çamërisë, të cilët kanë një të kaluar dramatike dhe që për fat keq vazhdon ky lloj diversioni dhe ky lloj keq përdorimi i këtij komuniteti si për ta dobësuar dhe për mos pasur mundësi që kauzat e tyre të progredojnë. Zonja Doda, mazhoranca dhe kryeministri Edi Rama janë marrë gjëre gjatë me programet ekonomik, të biznesit, të energjetikës, çdo lloj programi që ka publikuar Partia Demokratike. Nuk duhet ndalemi te kjo sepse janë të qarta se çfarë janë deklaruar. Por menjëherë, pasi u vendosi opozita do dilte me 2 lista në zgjedhje, nga mazhoranca konsiderohet që nuk ekziston opozitë e bashkuar, nuk e konsiderojnë madje. Kam dëgjuar zonjën Spiropali mbrëm që thoshte ata nuk janë bashk, nuk është një koalicion, si mund të ketë një koalicion apo një opozitë e bashkuar 2 lista. Te kjo pisa 2 listave duhet ndale. Meqense java e kaluar sidomos ka sjell një debat shumë të madh për faktin a fiton a humbet opozita. Shiko, për faktin që këto janë mërzitur kaq shumë që janë 2 lista, besoj që qysh këtu themi që është një akt pozitiv, fantastik, shumë i mirë dhe shumë i llogaritur. Këto janë llogari elektorale, unë ta shpjegova edhe pak më parë Juli. Pra ka në shumë raste që kemi një optimizim të votës opozitare dhe në këtë mënyrë. Pra, kur kemi mundësi që të kemi dhe më shumë kandidat, por edhe në llogaritjen elektorale, kjo është diçka e cila vlen për opozitën. Do më thonë shumë që, dëgjoj, unë vetë kam qenë gjithmonë në ide që duhet kemi një listë. Pra, secili nga ne duhet të marrë, duhet lërë diçka nga vetja dhe do të kemi mundësi që të kemi, po jo thjesht për llogaritjen e votave, po për të pasur mundësi që të kemi një frym të përbashkët. Por, megjithatë, mënyra se si u zgjodh për të optimizuar votën, për të pasur mundësi që në llogaritë tona të kemi akoma më shumë mandate opozitare, absolutisht vlen për të përshëndetur dhe besoj unë që ka sjell atë frymën e fitores kudo qysh momentin që kemi patur edhe realizimin e koalicionit të Aleancës për Ndryshim, pra të koalicionit që drejton Partia Demokratike, por edhe të aktit të bashkëpunimit që kishte në koalicionin opozitar bashkë me LSI-n. Si e kuptoni ju thënien e Edi Ramës që në nënshkrimi i marrëveshjes pas zgjedhore me LSI-n ishte në këtë rast, po besoj u gjithë keni një marrëveshje edhe pas zgjedhore me zotin Basha. Rama thotë kjo marrëveshje lidhi me zinxhir Lulzim Bashën. Shiko, e kanë vënë shumë shpesh që kryeministri ka një gjuhë thuajse buliste, le themi, dhe me thënë dhe fyerjet, qoftë edhe kur nuk përmend fjalë të rënda, i lëshon pa adresë dhe i lëshon pa teklif. Derisa dikush duhet i kthehet edhe ti përgjigjet me të njëjtën gjuhë që ai meriton. Kjo historia e Lulit që nuk ka këllë që se nuk bën, nuk është gjuhë politike. Kjo mund t'jetë gjuhë kafenesh, kjo mund t'jetë gjuhë rrugaçësh që zihen nëpër lagje, po kjo nuk është gjuhë e njeriu politik, aq më tepër e kryeministrit një vendi. Pra ky njeri duhet të kontrollojë psiken e vet sepse ka filluar të rrjedh kaq shumë mëndërisht sa lëshon fyrje të cilat nuk i shkojnë për shtat kostumit kryeministrit, jo atij vet, ai vet mund edhe të thotë edhe broçkulla më të mëdha se kaq. Kjo historia që e lidhin me zinxhir dhe se lidhin me zinxhir, të vetë me zinxhir që do lidhen, do jenë ato kur ai të shkojë mbrapa hekurave të burgut, ashtu siç i takon për t'i dhënë fund pa ndëshkushmërisë në këtë vend. Hekurat dhe zinxhirat do mund t'i përdor dhe do mund t'i provoj vetë mbas 25 prillit. Faleminderit zonja Doda, faleminderit që ishte në studio, faleminderit edhe për bisedën. Isha me sekretaren e përgjithshme të PD-ju, zonjën Mesila Doda.